Përshëndetje fëmijë të dashur. Sot do të mësojmë disa fjalë të ndryshme. A jeni gati? Fillojmë. Makina. Makina. Ambulanca. Ambulanca. Aeroplani. Aeroplani. Ania. Ania. Zogu. Zogu. Pula. Pula. Gjeli. Gjeli. Akullore. Akullore. Bananet. Bananet. Delja. Delja. Breshka. Breshka. Breshka e detit. Breshka e detit. Dhia. Dhia. Dielli. Dielli. Gomari. Gomari. Hëna. Hëna. Këpucët. Këpucët. Kali. Kali. Libra. Libra. Lulet. Lulet. Lepuri. Lepuri. Lopa. Lopa. Macia. Macia. Miu. Miu. Ora. Ora. Policia. Policia. Pishku. Pishku. Qeni. Qeni. Autobusi. Autobusi. Yli. Yli. Topi. Topi. Vezë. Vezë. Tulumbace.
tullumbaci, bleta, bleta. Mushkonja, mushkonja, luani, luani, qenushat, qenushat, fëmijë të dashur, këto ishin fjalët e reja për sot. Mirupafshim. Tata.